shahu. Sporti i mendjes është përqafuar nga nxënësit dhe mësuesit e shkollave nëntëvjeçare në kryeqytet. Në ambientet e shkollës Pjetër Budi, 4 klasa ishin duke praktikuar këtë sport. Prej klasës së parë deri tek e nënta janë të interesuar për këtë disiplinë. Nxënësit thonë se shahu i ndihmon shumë, sidomos në shkencat eksakte. 2 vite, kam një qenë i vogël, por 2 vite kam qenë përmirësuar shumë. Më kanë ndihmuar në shumë lëndë, që këto matematikë, fizikë, këto që bëjnë llogari. Çdo vit që organizohet kampionati. Po gjatë javëve? Jo, nuk, ose kur më thrasin. Sa herë ju thrasin për shembull? Varet, një ose dy herë. Ndërsa për mësuesit, me shumë rëndësi është që nxënësve të klasave fillore t'u jepet më shumë mundësi. Unë ngulmoja më shumë tek moshat e vogla, sepse ata liqet thithin shumë që e marrin, por nuk e di të them tek ata shpresoj dhe masivizimin sidomos te fillore e kërkoja. Megjithse duhet të zhvillohet 2 herë në javë, ende nuk është i qartë orari. Dhe është folur që të vinin 2 herë në javë. Bile u caktua dhe ora dhe të... Nuk e di se si ka përfunduar, pasa i ku njëri erdi një tjetër nga ata, nuk e di ku janë, ku është kontradita në këtë mes. Projekti për përfshirjen e këtij sporti në shkolla u prezantua në shtator të 2018-s, ku Bashkia e Tiranës në bashkëpunim me Federatën Shqiptare të Shahut dhe Ministrinë e Arsimit përcaktuan programin.